Duke folur për zbatimin e vendimeve të Kongresit të 5 të partisë për vënien e interesit të përgjithshëm mbi internet. Në fillim ishte kinemaja, më pas televizioni. Ato na ushqenin me kronika gri, me shumë propagandë dhe pak të vërteta. Fjala zhurmues ka ngacmuar në memorien tuaj. Ka bërë zhurmë në skutat e thellat kujtimeve, duke sjellë në imagjinat televizorin Iliria Bardezi. Një televizor me një band të vetme atë të VHF-s. Bandën tjetër UHF e sajuam vetë me atë që quaj kanoçe e grupit. Kështu nedve, ngrinim antenat dhe mundoheshim të eliminonim zhurmuesin e kanaleve të huaja televizive. Po cili ishte zhurmuesi që bënde lavazhin e mendjeve tona? Viti i ri 1974 po vjen përsëri në atdheun ton të dashur me fitore tjera të mëdha. Duke ngritur dollin familje tona e me shokët tan, në urimet, në gëzimet e përshëndetjet tona, ndjehet krenari e lishme për rrugët në cilat kemi shkelur, rrugë lufte e pune të pandërprerë. Gëzimi i festës ka përfshirë edhe fëmijët. Gëzon brezi Shqipërisë për të sotmen e bukur dhe për të nesmen që do të jetë akoma më e bukur. Në këtë çast, sikur do erë, zëmrat fëminore rrahin për partinë dhe shokun e nver, arkitektët e jetës sonë të re. 74 po vjen, po diku puna nuk mund të ndalet. Sot punojnë ata, nesër do të punojnë të tjerë. E tillë është jeta jonë, puna dhe gëzimi janë bashkullëtar për ershëm. Detyret e vitit 1974 janë akoma më të mëdha dhe më të vështira. Ndaj në këtë mbrëmje bilanci, të gjithë urojnë gëzuar vitin e ri dhe suksese në vitin jubilar të 30 vjetorit të çlirimit. Mirë mbrëma, sonte do të qëndrojmë në vitin 1974. Filmi Rrugë të Bardha, realizuar këtë vit, mbetet një nga sukseset më të mëdha të kinematografisë shqiptare. I ftuar sot në histori me zhurmues është Rikard Larja, një nga personazhet më popullor, më të dashur të kinemasë shqiptare, aktor, regjisor, skenarist. Mirëseri. Mirësi u gjeta. Në fakt, edhe për Rrugë të Bardha s'kam qafë më, sepse janë thënë kaq shumë sa s'ka ku të shkojë, filmi është qfaq dhe vazhdon të qfaqet, kështu që unë do përpiqem të them ca gjëra që ndoshta edhe nuk janë thonë.
Historia e rrugë të bardhe e fillon me ardhjen e drejtorit të ri në kinostudio. U emnu një drejtori i ri, Van Gjurza Dhemi, një burr i mençur, dhe me qenë se ishte, të me thonë, rishtas në kinostudio, kërkonte që të kishte një fillim të mbarë. Dhe hapi sirtaret dhe gjeti një skenar që i kishte fitu një qmim 2 vjetë për para, qmim në parë, po ishte harru se kishte marrë kërkush. Thiri Viktor Gjikën, i dha shqiri që i këtë skenarin. Viktori e mori, u mëllë në shpi 3 ditë, dhe mas 3 ditësh e venosi. Në momentin që Viktori tha po, filmi ishte i mbaruar. Në të gjitha kuptimet, ishte vetëm ekzekutimi. Kështu fillon historia e rrugëve të bardha. Skenarin e ka shkruar Vaf Koreshi, duke u nisë nga një tërgim i tij i botuar në gazetën Rinia të asaj kohe. Edhe skenari, çuditërisht, ishte një skenar kreti veçantë. Nuk kishte asnjë përplasje klasike dramaturgjike. Po ishte një njeri që lidhë të sa tela, dhe me thonë, në përborë, ka kaqë. Mirë po, në këtë thjeshtësinë e ti, këtë këtë skenar, kishte shumë në nështresa, të cilat Viktori, me një menquri të jashtë zakonshme, i zbërtheu një nga një, avash, deri në fund. Merita e regjizorit Viktor Gjika, është zgjedhja e njerëzve që do të merrnin pjesë në këtë film. Ai e kishte vendos për mua, domethënë në leximin e parë të skenarit dhe ma tha më një herë, domethënë. Pastaj të tjerët, Robert Nerinika, Minella Borova, Salid Doqi, Elida Cangoni, që ishte një studente e vitit 2 të mjekësisë, i kishte një lirshmëri, do më thonë, naturale, intuitive, alo, se duket në filma, së kam qartë themun, Ilia Shyti, Lec Bushati. Këto janë ato që duken në film. Ato që nuk duken në film, kanë një rëndësi të jashtëzakonshme, dhe për këtë Viktori është kujdesës jashtëzakonisht. Ishte stafi i mrapavisë. Jam i bindur plotësisht që dashuria e atyne njerëzve që ishin mas kamerës, që nuk duken, në njenit nuk i delas emri, fare, ka qenë një mrekulli. Në këtë film ka qenë, sigurisht e thash, në fillim skenarist Vaf Koreshti, sepse është, aty është mielli me cilin gatuhet buka, ishte një skenar shumë i thjesht ndukje, po e përsëris, po e jashtëzakonshëm. I dyti ishte Viktor Gjika, që ishte regjizori, që është zoti i filmit, ai është. Dhe me thonë drejten në kinostudio, kena pas një fatë. Të gjithë regjizorët, pa përjashtim, kena arritë të bëjmë, pothuajse të bëjmë filmin e autorit. Sigurisht, mrena kornizës së producentit. Producenti ishte shteti. Kompozitor ishte Limos Dizdari, i ka bërë një muzikë të jashtëzakonshme. Diktor ishte Shyqiri Sako. Drejtor fotografie, ose operator. Operator ishte Lionel Konomi, ishte... Ba, këmi qenë një mrekulli. Pastaj vinë me rallë, dhe më thonë, në Lushima, piktori kostumeve. Drejtori ishte Josif Kromila. Imaginohë që kemi nejtë 2 muaj të izoluar në temperatura shumë të ulta, në nxero sigurisht, 10-15 në nxero, në krab të fushë arsit. Dhe duke i ditë të përpara, Josif Kromila kishte marrë gjitha masat, sepse atje ishte një repart që punonin në verë për shpullëzimet. Dhe më thonë, barakat ishin, janë edhe në film ato baraka, ishte menca, dhe Josifi në verë e furnizoj, me gjithë shka. Dhe më thonë, me mollë, me pije, me mishë, me vezë, me orizë.
Dhe atje ne ka qko, për shembull, në drejtor filmi ishte Nuri Metani, një Tiranës babagjan. Operator zëri Liri Mulosmani. Po Kasem Seferi, një student jashtëzakonshëm i ekonomikut që ishte emnun kino studio dhe me një vullnet jashtëzakonshme punote. Po duhet përmend edhe një tjetër që nuk i del emri kërkum, me respektin më të madh. Ky është Gjemal Broja. Gjemal Broja ka qenë një ndër intelektualet e mëdhej të Shqipërisë, ka qenë drejtori i teatrit, drejtori i shkollës. Mirë, po për fatin e keq ti u internu dy herë, pinte duhan shumë, me lullë bile, dhe një dite unë e gjeta, kur po bësh rrugët e bardha, pa filluar akoma, e gjeta dhe stacioni i autobuzit nuk orientohesh do të cili autobuz është për kinostudio, po që punë kemi kinostudio, më ka nëmërur kinostudio, thë, o, sa mirë, profesor, e erdhë në kinostudio. E ata shuan të grupi jonë, pagator, manë të qantën, pagun të parët, ishte një burë i është zakonëshëm. Pra nga drejtori teatrit, përfundoj një pagator i thjesht. Kishte një mirësi që i buronte nga shpirti. Nuk duhet harroj në këtë biset që përbojmë për këtyne njerëzve që kanë qenë mrapa kamerës, gjirojmë një episod atje kur ka gjetë këj deda, ka gjetë një shtyllë që është rëzuar, që i engre shtyllën, dhe me thonë me atë sopatën që i ka me vete, prej dhe të degët, dhe kemi pas një piroteknik. Për të krijuat stuhin e të mershme që i duket në film, nga fillimi dhe në fund, morëm hua nga kombinatja oto traktoreve një ventilator gigant, tre fazsh, dhe e vinin atje, 3 metrë largë mejet, pirotekniku me lopati, hullë dhe borë, ventilatorë dhe ventilatorë, ma përplaste mu. Kjo ishte lufta braqe, luti. Një djali është zakonshëm i heshtur, s'ka fol kur as një fjalë, ishte me një fizik të jashtë zakonshëm, shumë i fuqishëm, bile thashe theme të asaj kohë, thonë që ilegalisht bënte dhe boks nga një herë. Po një djali mrekullueshëm. Dhe në atë episod, në një pauzë që ishte sa me nëru kamerën që do gjironë është planet tjetër, ky mu afru mu dhe më tha, dhe unë sa harroj kur. Ky film thë, do jetë, do ketë jashtë zakonisht sukses. Ngele unë, se luti nuk fliste kur. Po aje njehu me gjithë poret e tia, dhe më thonë që vërte do të kishte sukses. Edhe ashtu në olli. Nuk mund të ri pa përmend një njeri që më ka ndihmuar në mënyrë të jashtë zakonshme për profesionin e fillrojtësit. Ky është Jorgji Nano. Edhe ky nuk jeton më, do të thonë në atë periudhë ky ishte në pension. Ishte një inxhinier i Telekomit që kishte instaluar të gjitha linjat ajrore telefonike të Shqipërisë. Më ka mësuar të përdor kamalecat si të lidh telat, se unë i lidh në mënyrë profesionale atje në film, po është merita e Jorgji Nanës. Të përmend tjetër, për shembull, ka qenë një grimjore, një vajzë shumë e mirë, Dallën Dyshe Baboqi. Shiko, unë po i përmend të njerëz sepse duhet bëj edhe një homazh. Shumica prej tyne nuk jetojnë më. Ne gjithë jemi në atë rrugë, s'ka asë një dyshim, po i pari Vathkoreshi, skenaristi, nuk jeton më. Viktor Gjika nuk jeton më. Gjemal Broja nuk jeton më. Dallën Dyshe Baboqi nuk jeton më. Sali Doqi, aktori, nuk jeton më. Agim Qiriaqi është smur, unë i uroj shnet edhe të vi sa më parë në punë, sepse për Agimin do të them dy fjalë kështu që ai ka qenë një aktor shumë inteligjent dhe shumë delikat. Në të gjitha kuptimet, jo vetëm si fizikisht, shumë. Dhe një herë kur erdhi, ai s'kishte punë në episodet e borse, këto kishte në për dekore, në gjatë vogël ashtu jashtë. Dhe erdhi në punë, ai kishte pa materiale që laheshin në laboratorin e kino studios edhe më thot në intimitet kështu pak i tronditur, u tha, si e ke pranu këtë rol, pse i thash më qarka,
kjo është merë, thëmë, unë kam pa që atë bojnë ty, aty me, se shëf dubla taj. Do më thënë, film shivet një herë, po janë bërë 5-10, 15 dubla, tuk e hangër borë në sorratë, do më thënë kështu. Mirë, po unë nuk kam qenë i fort kështu në herë kështu, asë për të rafë, asë për kështu, po ama rezistent kam qenë. Sigurisht kisha marrë ca masa, kishim edhe një makinë, në fakt një Lublin e mbyllur që kishte një sobë mrena, dhe mas 3 orë, 4 orë punë, isha, kishte hynë në trup, ujë, dhe me thonë, komplet. Isha, nërroesha dhe vazhdojesha. Përveç episodeve të fundit që s'kam zbrit nga shtyllë, dhe me thonë, 7 mjesit dhe në 7 dashë, sa u marru gjitha se binë të borë në nërë të kretë natyrshme. Nuk kam qarë them se pse filmi... Pra 12 orë në majtë shtyllës gjirime. Po, një ditë ka qenë ajo, dhe me thonë, një ditë ka qenë, se Viktorit duke pas nga rkesën e filmi duke u mësu dhe se në jem ka shkoha atje, e njehu që bora nuk do të pushonte. Ishte një bore qetë që binte fill pa erë, shtyllat ishin instalu, ishin regullu të gjitha dhe unë hypa në mjes. Dhe nuk duhesha të lëvista që mos të mbinin, dhe me ishte bore që bjen në kretë natyrshme. Nuk ka truk aty, s'ka truk. Edhe ato ngrire që kanë cullufe, këto pa akull i këtu, janë vërtet, ishin mundësi truku. Kështu që jo atë ditë kam nejë, dhe me thonë, nga 7.000, dersa o erë, dhe me thonë, 5 anë 6, dhe kushe ma mendë është ti, dersa o erë. Po ishte i ditë e bukur, ishte vërtet a i gzimi i punës. Puna, dhe me thonë, tjeptje, edhe ajo sakrifis tjeptje një gzim. Pas të e vinte darka, darkë më lidheshim gjithë, pirim nga i gotë verë, vonim, shtërjeshim, flinim, nesër në 6 ishim në kam prapë. Do vazhdoni. Po bëjmë një ndërprerje, vetëm që t'ju kujtojmë se si janë ato prapaskenat që ju na përmendët pak më parë, domethënë momentet e xhirimit të filmit. Është një kronik që është bërë për efekt të kinoditarëve të asaj kohe. Po, po. Po e mend që erdhi një ekip i kronikës atje. Sigurisht i kishin thënë vishuni se është ftoft, arritën të hyn atje. Edhe xhiruan u laftarisën dhe ikën me vrapë. Unë dëftoj të shofim njërë këtë moment dhe i rikëthemi prapë momenteve të filmit. Pasi Debora mbulon të aparatet dhe rëndon të mbisupe, pjestaret e grupit të filmit që kanë regjizor Viktor Gjikën dhe në rolin kryesor aktorin Rikard Ljarja, punuan me entuziazm duke imposhtur vështirësit që spektatorit të gjej plotësisht të mëshiruar në ekran aktin eroik të fillrojcit Pjetër Leshdoda. Episodi që po gjirohet, tregon momentet më të vështira të herojt, kura i kryen gjerë në fund dhe tyren duke mposhtur vështirësit. Për të vënjet vendimet e plenumit 4 të Komiteti Qëndror të Partisë Punës së Shqipërisë dhe për të pritur me sukses vitin jubilar, punojësit e Kinostudios Shqipëria Re kanë vënë të gjitha forcat që brënda vitit 1974 të nxjerrin ekranet e kinemave filma dinjitos, ku të buqas fjale e partisë, dhe që përthej me forcë kënga jetës socializmi. Në këtë kuadrë të xhiruara në malësinë e rrethit Pukës, është fiksuar një fragment nga xhirimi i një filmi artistik kushtuar aktit heroik të fillrojcit Pjetër Leshdoda, të cilin punojësit e Kinostudios Shqipëria Re e kanë në procesin e punës. Është punuar me entuziazëm, u tha. Jo, vërtet, ai që mante atë projektorin e madh. Ai është Hysen Milla, ishte brigadieri i ndryqimit, po kishte edhe një profesion tjetër që nëndimonte shumë, masazhonte. Hysen Milla ishte edhe ai një djali mrekullueshëm, i heshtur, edhe na qethte nga i herë me thanë, ndarëtën. Po se i shiko, Kinostudia ka qenë një ndarmarrje shumë e çuditshme, në kuptimin e mirë të fjalës. Ka qenë një shtet i vogël.
Domethënë, atje s'mungon të asgjë. Domethënë, që nga administrata hyr nga reparti i makinave, që kishte repartin e riparimit komplet të makinave, që nga oficina metalprerëse, zdrukëtëria që bënd të mobileri, dhe kishin njerës që pothuaj se kishin linë aty, ishin rritë aty, ishin plak, po plak ishin aty. Kështu që ishin kriju ca misina, ca vërtetë, sepse nuk mund të jeton të ndryshë ajo kino studio. Dhe kur formoheshin grupet, sepse erdhë një periudhë që bëheshin 3-4 grupe paralel, pastaj nuk duhet harroj një gjë tjetër. Ishim në Krab, fusharësi, të shumë nalë atje, më është mi i balle. Bile prej atje dukesh si pasqyrë në kohët të bukur, dukesh pasqyron të liqen një Shkodrës. Kaq nalt ishte. Edhe një natë në lajmërun i ka ra borë në qytetin e Bajramsurit, se qyteti Bajramsurit në fakt është poshtë, është gropë, është 300 metrë minë në veldetit. Një për një nga intereson të që i të binte borë. Marum gjirimin. E ditës, u futem të ajë kamioni me sobë, 70% e grupit, dhe ishte ngushtë shumë, kokëm kokës, të një laftari, dhe më të sumera e shveshtë, dhe fillu mu i të ultimin. Atë makin e drejtonte një miku im, edhe ajë nuk jetër më, Saliko Hoxha. Një djali jashtë zakonshëm, i jashtë zakonshëm, vërtet, që i e fillu jetën si violinist në lice artistike, sa rriti, dhe me thonë, për 101.000 arsye, përfundoj shofer, për operator zëri, dhe në fund, përfundoj shofer, ka vdek, ka disa vjetë që ka vdek, ishte një gjalli është zakonshë, a i mori timonin. Bora kishte ngri, në ato rrugë të asaj kohë, ne unisëm nga fushnarësi për tropojë, natë, ersim, dhe një moment, daloj matina, dolem, borë binte, qarë ke, Marsali, nuk më pret timoni, kam defekt. Dolem, fillu me kontrolu, në fakt nuk ishte defekt timoni, por parafrangat e makinës kishin vu një shtres akulli kasht malli që nuk e lenin gomen të këthesh. Atë natë, të më gjithë grupi, po përgjësia e malli ishte e Saliko Hoxhës, gjithë grupi dhe me dhamë ka qenë një, dhe me dhamë, ise ishte 28 orë punë, pa pushim. Kemi arrit në të gëdhime, a ora 6 në Bajramcur, dhe kam hyp fill në shtyllën e parë që është atje në qytet, dhe ka fillu gjirimet, edhe është gjiru gjithë ditën. Shiko, se duket sikur për shesmen, i kemi, jemi lollë, kemi, nuk jemi lollë. Pare nuk kemi lodhe, e kemi bërë me dëshirë kaqë të malë, me një dashuri kaqë të malë, sa nuk mund të marrësh me mendë, edhe nuk kemi pas honorare me të thëmë drejtën fare, kemi marrë rogën, edhe ato djetë, kaqë ka qenë. Po dashuria ka qenë një është zakonshme. Po në këtë film, për shemull, kanë qenë dy asistentë, dy miqë të mi, do me thënë, Sajmir Kumbaro dhe Bert Gjoli. Mas të i filmi, unë gjirovëm duket edhe një dy filma tjere se majmë në mirë, por në qiloj të bashkëpunoj bashkë në 75-ën, besoj. Si bashkë regjizor? Bashkë regjizor, bëm dy filma më reshtë. Në fakt, tre filma se njeri u bëm e dy seri, se plotësonim edhe planë që u është dy filma. Rrugisat që i kërkonin dje dhe ilegalet. Me Sajmir Kumbaro? Me Sajmirin. Në më thonë, është një mikë që... Nërëshojmë shumë si karaktere, se unë jam, unë s'kam rritëm, unë jam shumë javashëm, shumë i nga dalëshëm. Se i mirë i është punës, vetëm vrapon, edhe të ashti delëqim sa bahë kodrave. Filmi pati shumë sukses, jo vetëm Shqipëri, po i kaloj kufit ndërkomtar, letë themi. Ky film nuk, e thash në fillim, nuk ka dramaturgji klasike, antagonizm, vrasje, një njeri që... Dhe... Diku shumë tha që Le Monde ka shkruar për filmin dhe shtron pytjen. Ky që shkon të lidh tela ditën e pushimit të ti, sa para mori?
sigurisht Le Monde bënte një, kishte një pak ironi këtu, realizmi socialist. Mirë, po unë do t'i thosha ati Le Monde-it, kush do qofta i që e ka shkru, nuk ka arrit ta kuptoj mesazhin e vërtet të këtij filmi. Ai e trajton të një, si një film të realizmit socialist, ku heroj pozitiv të qanë malet e ku diun, si një lej fen kinez. Ne nuk kishim lej fen tu. Unë e kam thënë edhe herë tjera, nuk kemi lujt lej fenin. Filmat ton janë të mërësisht realist. Cili është mesazhi i këtij filmi? Që me shumë mjeshtri e ka dhënë Viktor Gjika. Mesazhi i këtij filmi është njeriu sakrifikon për t'i bashku njerëzit, jo për t'i nda. Në montajin që ka bërë, sa herë që i lidhë një din, dalin personajë, da, alo, alo, u lidhëm edhe me këtë, u lidhëm edhe këtë. Pra, ky film ka një mesazh jashtëzakonisht njerëzor, dhe kjo është merit spari e Vathit, dhe pastaj e Viktor Gjikës. Viktor Gjika, një kuptim la shpirtin e ti aty, shpirtin e ti, do ta them me plot gojen, shpirtin e ti, Kristian. Në një intervist që ka bërë, unë e kam një gjuar, ju kujtoni se unë po e them sot, tha. Pysni, Rikard Ljarën, tha, e kam dëshmitar, është e vërtet. Gjatë gjerimeve, atje në krapë të fushar, si ta i më tha, një gjatë, tha, nuk e njën ti pak, tha, që kjo ultimi i këti njeri, u tha, është ultimi drejt Golgotës. Me të thonë drejtën, nuk më kishte shku me një. Dhe, vërteja është u bo. Ky është një ullë, ky personaj u ullëton drejt Golgotës dhe në fund, dhe me thonë, met atje. Është vërtej një simbol. Ju keni qenë një idhull, jo vetëm Shqipëri, po dhe në Kinë. Ne kishim marrëdhënie shumë të mira me popullin kinez, edhe sigurisht filmat tonë shkuan atje. Po janë pëlqyer disa. Për shembull, mua më ka ndodhur që një miku im, Shkodron, ishte zëvendësministër në atë kohë, Musa Krajem, na lojnë rrugë, tha, erdha nga Kina, tha, dhe të kam një gjuhë, tha, ty fol kinez, që në njërë të shkëllqyër, bon të humor, si u kinez, po, tha, kishin gjithë një aktor me zanin komplet si tënde dhe të kishin dubluar dhe ishe mërgulli dhe. E kishin bërë kaq me një kopje miliona budi, unë se që.作者们奉献起来，大大方方，谈个恋爱却躲躲藏藏、含含糊糊的。 Pastaj erdhi jehona e filmit nga një mirdegjen, që vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Televizioni kinez, para një dy vitesh më duket, ka bërë një emision një dy orë për kineman shqiptare. Një nga pytjet e asaj zonjës kineze që bënte intervjisën, është se ajo për filmin nga një mirdegje ngulë të këmë që ta këndoja unë gjatë intervjistës, këngën, tiri, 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 tiri. Edo sigurisht, më në të nova. Pëstaj tha që kjo këngë
është ekzekutuar nga dy orkestrat sinfonike më të mëdha kineze. Unë asaj nuk ja thasha ditë, po ka një fenomen shumë interesant. Fehim Ibrahimi, që nuk është jeton më, ka bërë muzikën e filmit nga Ngallimi i Vdekjes. Dhe është nisur nga një motiv jugor. Dhe me qenë se unë kam qenë edhe pak shumë muzikant. Nuk them se flas me kompetencë, po dy gjëra mund t'i them. Nuk t'i ngëvon pak si kinesi. Është pentatoni. Në subkonsciencën e popullit kines, kjo muzikë ngjiti, e njënë si tyren. Dhe ndikoi jashtëzakonisht për suksesin e filmit. Sigurisht pentatonin e kanë edhe kome tjera, kanë anglosaksonët e gudinën. Po këto dyja kanë tingëllur në nërë shkëllqyër. Dhe kjo ka qenë një nërë arsyt, nuk them kryesorja. Kjo përputhje, si thua është kjo. Kjo përputhje, po është e pavedishme, është e njënë sikur është e vetja, është e tyrja. Alo, ti zana e? Si e? Unë kujtova se do kisha ikur. Do kisha ikur? Po pse? Ora është 2:10, ti sa e ke? 2:10. Jepi uja sa e orës tënde det. Me që kujtove se do kisha ikur, po e heq fishën. Jo, jo, prit. Zama, e di si është puna. Nga ta diti, ke 6 ditë që ke ikur. U zemërove kështu ti? Mirë, mirë, lëri lafet. Çfarë doje që morën telefon? Apo të pyesi si vjen zëri? Zëri vjen shumë mirë, prandaj mos u bëj merak. Ded. Alo, ded. Urdhëro. Po çfarë që s'ndihesh? Ktu jam. Thash se mos kërën nga shtylla. Është se që është një njeri që thyen arra. Kush është? Deda. O, oh, gani unë. Po ju nga mbitë kështu. Nga mbime. Në thuaj ti nga mbime. O po që nga shtruar mirë, zotë rote. Na, bëj edhe ti një punë, se në ranë këmë. Unë ti qa një alin se nuk ishe këthyër, kurse ti nuk dje shfare. Jo, më të lumë të përnderë. Se që kujtove ti, për të bëra mala, dhe nja unë? Ti fato ndo një këtu që të bëjmë vitëneri bashkë si shok. Edhe jo që të mbash torba. Hajde bëjmë i gjirë. Qoj në dhoj. Qoj. Ej, pris një ordreqër. Unë bëndoj pun tjetër. Jo, jo. Jo, jo. Ja pas pak erdhën. Është se që është një njeri që prit ka e mërvesh veti. Ke dera kinemas, kush është da? Deda. Deda, vla, deda. Ti nesër këtu je? Po. Me shokët do t'a bëni vitneri? Mhm. Mirë, pra shifemi nesër, natën e mirë. Natën e mirë. U, se shdo t'japë. Natën e mirë. Buf. Alo, alo, pak më vonë me shoqe, alo. Mirë dita, shoqe. Qëfar do t'i shok? Alo. Erdha ty alo. Si vjen zëri. Zëri? Shumë mirë vjen zëri, po ty? Alo. A pra, si vjen zëri? Alo, një minut me shoqe, një minut. A pra, pale, anë a qënke dhe guak. Me kë kujton se talë ishti? Si mund të ndrosh brënda i mbyllur kur jashtë është ka i pukur? Tamam si në përradhët e Andersenit. Nuk kam parë kur një pamje të tillë. Kudo bardhësi, bardhësi. Pas ka frymzuar shumë këtë borë, profesor. Pa dyshim, bile ja se që përshkruaja. Pishës e gazmore në bregun atjetej, ti zbardhi qëlpikët të borë ere. Pishës e gazmore velon hedhur ke, miliona flutra të bardhë bëjnë bide. Nuk të pëlqeu? Pishës e gazmore në bregun atjetej, ti zbardhi qërpikët të borë ere. Pishës e gazmore velën hedhur ke. Spën? Qka? Nuk bën. E di nuk bën. E di që ke ti, profesor? A bën një vjesh për dedën? Për dedën? Po. Një njeri që qanë dëborëm për të lidhur telat e telefonit. Pastaj qindra njerës që bisedojnë midis tyre. Edhe këta njerës i lidh deta. Të lumë të gëzim. Tanim për qeve.
Po të ke ti zanë t'ju thua se unë nuk ti të këndoj. Të dëgjosh ga një undi, zëveshët me duar. Shumë larkë trullit. Zana, pse e bëtë gjithë këtë gjurëmë? Ja, unë përpak zbres në trullë. Në këtë film bëhet fjalë për një nga heronjtë asaj kohe, Pjetër Lesh Doda. Ju, a e keni studuar ndo pak çfarë figure përfaqësonte Pjetër Lesh Doda? Shiko, a ishte një njeri kreti thjesht. Punonte, këtë profesion që i bëronë, lidhë të telat, runë të linjat, dhe në një për aty në stuhive të të mërshme që janë veri, borshi, në, diku meti. Për kuriozitet do të them edhe një gjë. Një dite në kino studio vjen një ftesë. Martohet djali dhe më kërkojnë që ti isha ndasën. Kino studio më dha një makinë dhe shkova ndasën. Dhe më trajtuan, në fakt në ndasën më trajtuan si babajnë. Një ndasëm interesante, sigurisht, me zakonet në tjerët dhe nusja me duvak e ku dion se qarë dhe më dhuroj një palë qërape të bëra me dorë, me lule e qenisur, një hodhin shpatula, unë i kam akoma ata qërape se janë një simbol shumë i bukur. Unë duhet të qëndroj pak edhe tek fillimet tuaja. Ka arë një mosh ku të është i na pysin për të shkuarën dhe duket vika mosh. Jo, do t'ju pys, edhe për të tashmen. Vika mosha që o lunë domino, o të regonë histori. Kështu që... Shiko, unë kam linë në Shkodër, në një familje shkodërone, dhe pa ditë me lezu, me shkru, jam ushqy me liber, dhe kur fillova, po, dhe ma shpanë librin në nërë, më thonë, shumë inteligente. Ajo që duhet të lezoj një fmi, më është dhanë Pinoku. Po e kam lezu si fmi. Ta shti unë e lezoj prap Pinokun. Dhe nuk e lezoj ma si fmi. Se Pinoku është një nër librat më të menqur që i ka provu njërzimi. Carlo Collodi, një gazetar që përkthente dhe prava në italisht, ka shkru një libër që është i gjithi filozofi, i gjithi urtësi, është një mrekulli. Mas të i libri, De Amicis, e tjera me rallë, dhe me thonë. Kështu që i patha një formim nga libri. Prindët e mi duke dashtë të me japin një kulturë të përgjithshme, me shumë dashuri, pa hynë shkollë akoma, më qunë të mësoj piano. Bona ca vite piano, pas taj s'kisha mundësi se s'kisha piano në shpi. Fillova me muzikë, me fizharmonikë, me njërën tjetërën, pas taj punova në orkestre sinfonike, me prekja kove në isha fagot. Kështu që bile kam hangër një shput të unive nga preka, në 61-in në rastësisht me takova në Tiranë, unë isha fmi dhe me dhënë 18 vjeqë, a ishte burë. Tha, kam marrë vështëta që i kenë hyrë në shkollë për aktorë. Po, i thash e kishte dorën kash. Po mi mamë që, a tja tha të shkosh në konservator, s'ke punë me aktor ti. Po jo me i thash që konservatori hapet një nërë, të presisht dherë një nërë. Një po në spritët do të dherë një nërë, hëna për aktor, mire kesh, bere qamërës. Fati ishte që vitin e fundit të shkollës, kino studia kishte vendosur të bënte komisarin e dritës, dhe
Dimitar Anagnosti, Viktor Gjika, që ishin caktuar regjizor, erdhën e shifshin provimet tona, dhe na thirën, pastaj pa marru shkollë, pa marru vitë, na thirëshin kino studio, për kino prova, ishte një rastësi, do më thonë që unë mora komisarën e Drisës, duke dhash të bëj mirë, desha të bëj mirë një miku të tim atje, që e kishin caktuar të lunë të komisarën e Drisës, dhe nodhë një koincidencë nuk ka rëndësi i fare. Për para se ta arrim tek filmi, ju e mruan në Shkodër? Po, drejtori ishte një miku im shumë i madh në moshë, gazetar, në marrur në Bashkinë Sovjetik, dhe Biçanga. Me gëzim, i njifësha teatrin e Shkodrës, aktor, njifëshin kushin, sepse Shkodra ka që ishte i biri filonit, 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 dhe njifëshin, mu më njifëshin, sepse unë kisha punu si muzikant me teatrin, dy vjetë resht në verë, shkojshin e përkatunë, dashin, edhe unë shkojshin si muzikant me aktorët. Ato sa po kishin vu, përfitoj nga rasti. Kam shku, kam parë Ibsenin, dhe ishte një aktor trup shkurtër, me një zënë të qjerë, që mu më befasoj, që është kjo mërkulli, kjo është, a ishte në Rek Prela. Partneri im të komisari Dritës, dhe mas sa ditësh, tashti, mush 90 vjetë. Doja festojmë 90 vjetorin, se nuk është pak. Pra, ishte aji, aji teatr, dhe me thonë, dhe shkova në teatr, ku i njifësha, isha miqë, kisha punu me tonë, për fshatra, në për njënën tjetën. Mas një, s'kishte prona ato ditë, rrinim aty në për kabina, bënim dhe muabet. Mas një 10 ditësh, më thonë të kërkojnë drejtori. Shkoj të drejtori, drejtori me kokë ullur, më shifte do të në syrë. Një gjokë tu, tha se ti dhe kënon, tha i bjen piano si fizharmoniste, kënon e tha, na duesh për në estrat, tha ke marru dhe shkollën. Njela unë. O, drejtori thash, nuk i thash vebise, më në kisha mikë, o, drejtori thash, po, a, se kemi nevoja, ti, o, nuk e bëjt dote dhe nuk, se kam natyrë, vis komika, nuk, ta ka jep perenia dhe mrenda natyrës. Ika unë, në fakt, me të thënë drejtën, ishëm pa shkollë, Shakespeare-je, ku dion se që ishim edhe pak si të frëmë, thamë drejten. Mas dreke vjen Zyraja, pastrusja, më kërkoj në shpi, më thotë kërkoj dhe bia urgent në shpi. Nesër më i thashun, tashti që shkosh. Shkohet e drejtoni më thotë, nesër në shtatë ministeri, ministeri, atje të kërkojnë, thasë, më duhet gjë mu, të kam lemiru, ku më të qëkoj, asë autobus, shtatë e darkës, shtatë mjesit duhet ishën, nesër, dola në 5 mjetit, djeta i kamion i Skoda, arritën në Tiranë, 7 pa i qerekte të dera ministerisë. Përgjetë si shefi për kinematografinë dhe erë dhe më ti, po, tha, ikë në kino studio në orën 10. Edhe kështu në olli që, pas ta i një nga një erë dhe me rallë, dhe me thonë, i dyti ka qenë Dueli Heshtur, që është një film vërte, një film me një mjeshtëri të lartë, Dimitar Anagnosti, katër personaje nga ka së bërthy brinjët, si i thonë, do me thonë, deri në fund. Në një ambjent, në një ambjent në mes detit, katër personaje. Në Reka, Reshati, Bujari. U desh viti 1977, që ju të luani një rol negativ. Unë për vete, personalisht, nuk kam komplekse. Roli është rol. Së jam për negativ, pozitiv. Rolet janë role. Aktori është atë zanat ka. Do të boj, e atë, do të boj edhe këte, do të boj edhe të... Edhe kjo ishte një skem. Ishte një dhe skematizmi. Sa aktorë nuk lejoshin të lunin pozitiv, po të lunin negativ, sepse pasan pasi teza i hala, a një dhëmbal të prishur, a kodë dhjimë se qarë. Do të ashtit gjenë për të qeshur për të gjërë. Ta tjerë lejoshin e ku di ose qarë. Unë personalisht, me të thënë drejten, kam qenë vërte i privilegjum. Nuk kam pse ankohem fare. Për asgjë. Sepse unë këtë zanat kisha, këtë profesion dhe këtë punë kam bo. Dhe është një mrekulli kur njeri u bënë atë që i ka dëshirë. Unë e kam bo atë që i kam pas dëshirë. Kam bo aktorin, më vo në regjizorin, a ku thonë, pastaj skenaristin, dhe rastisi 70 e kudim, sa ka qenë, me sa i mirin ishim,
ilegale, 76, më duke 76, në thonë bani edhe ilegale, po, të aktuëm rolet ne, mo bom kino provet, po t'i nëse qërë, bom kino provet, e sa i mirë, duke më pas të gatë shëmë mua dhe hyrë, luj këtë rolin, tha këtu, thë, këtë që është e i. Po mirë, më i thashtë, ja qojmë drejtorit, e pa drejtorit në asë një minurë, tha këtë. Që ke më i thonë? Ja, gjeni i tjetër. U, më stavri shkurtin. Në regu, unë s'kisha komplekse. Po sa i mirë edhe një unë, në fakt. Se ditë shka nuk shkonte. Më pritë mu, faktu, shkoj të teritori, se që u lurin një tja tjerë në dhe. Isë mos u shqetëso, tha. Në këti ishte për të shqetësu, se të heqin rolin, dhe djek e bon rolet, sigur s'ti një lote. I qumë listën prapë, Tha, jo, tha, ti do të lushat negativin. Jo, me thash. Sepse me bindjet e mia, gjithmonë kam menduar që janë në role, s'kam lidhje unë me ato personazhe. Nëse shkuam, fillom gjerimet e njën tjetër, materialet shkoshin, vinshin kino studio, lashin laborator, drejtori, i njështë, i kontrolonë. Një ditë vjen atje në gjerim, ka qenë një vape laftashme, dhe me thanë, luhur një të merë. Kur maroni, tha, Për thëmë, kemi një 2-3 orë, mirë, thëmë, më thë, për të presta të filan lokal. Po, mirë, privilegjë të hashi direkt me drejtorin. Dhe se harroj, më thëmë, i gjokë të thëmë, lui i qikë më keqë atë rolin. Si, thëmë, shumë, se kuptoj. E, më thëmë, se në delë, thëmë, si senator Amerikan, fjallë për fjallë. Njëllë, unë. E ma mirë, mirë, hajtë, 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 vazhdo, vazhdo. Aje kishte një shqetsim të vetin, të mërëndshëm. Do më thonë, sepse me punën tonë, përgjigjesh drejtori, me të thonë drejtën, dhe nuk ishte faj fare. Besoj se ju keni shumë rëfenja. Po i quaj rëfenja duke ju referuar një libri që ju keni shkruar të tituluar Ko Qensh. Po. Dhe kjo për të bërë pak humor në raport me atë që thatë pak më parë, që vjen një mosh që ose duhet luash domino, ose duhet tregosh histori, po ju shkruani. Po, është e vërtet. Një gjë, shiko si a puna, unë nuk e kam fillu sot shkrumi, kam vite, por nuk kam pas men të dalë në publik me libra. Për 101.000 arsyt, që nuk ka nevoj me i thonë këtu. Por unë nërthojza kam botu, sepse kam tre skenarë që janë bo filma. Oshë një dramaturgjie tonë. Kjo është letërsi, por letërsi filmike. Si asa to se janë të parat, kam edhe gjanat tjera që... Dhe me thonë që unë sot i quj në është a ushtrime. Jam ushtru, është një pasion. Aty të kam shkru një parafjal të e libri, një faqe kështu dhe... Mes tjera është them që kjo puna të shkrumit nduket është smunje. Përveç shqiptare, se s'ka shqiptar që i shkrun, po më duket është edhe e përbotshme. Vërtej është një smunje. Dhe kjo është libri i dytë që i kam botuar libër me letër, sepse ajo letër është karancine vetë. Për qeshtin e titulli që i përmenet, vërtej që ka shumë vështirë kur të lindë fëmija t'i gjesh emrin. Dhe nga të rohesh si t'ja vem, atja vem, kështu e bën lista, dikur nga i bën të partia, atje të qenë gjenëra, t'ishte i lisa emrën që i thotë të gjej për i këtyre. Po të shti ka liri, mund të vesh emrën qatë dush. Dhe njësoj qenga dhe për, dhe me thonë, për krimtarin, po e them, për t'i gjesh një emrë, t'i gjesh një titull. Unë kisha vën një histori qenësh. O është dikun atë në mrenda në liber, histori i qenës, sepse vërtet sa qenë të lagjesime atje. Unë jam mundu të them një atë tri gjona që s'kan lidhe me njënat jetën, që s'jan asë tregime, asë romane, asë novella. O janë tri gjona të thana. Bile janë rëfime. Të falenderoj shumë që ishe sot një histori me zhëmur. Thank you.
Fushata e zgjedhjeve të reja për në kuvendin popullor i ngjan një festë të madhe popullore. Rrugët dhe sheshet e qyteteve janë zbukuruar me flamur të kuq, parulla e banderola. Kudo ndihet atmosfera dhe gjalleria e festës. Përgatitjet për të pritur sa më mirë të ngjarjet çnuar janë të gjithanshme. Në qendrat e agitacionit në përlagje e bloqe, aktivistët merren me zbukurimin e ambienteve, po ngrihen këndet e zgjedhjeve, kanë filluar nga puna kolektivat e agitatorëve e tjerë. Thirrja që Këshilli Qendror i Frontit Demokratik i drejtoi popullit me rastin e fillimit të fushatës së zgjedhjeve u punua edhe në qendrën e agitacionit Kombinati Tekstileve Stalin. Në këtë aksion të madh politik, masat punonjëse në të katër anët e vendit bëhen gati të shkojnë bashkuara si një trup i vetëm në një unitet të çelnik rreth partisë. Zgjedhjet për në kuvendin popullor kanë ngritur në një shkallë më të lartë vrullin e punë, dhe në kuadrin e kësaj fushate, masat punojse po ndërmarin aksione të reja duke vazhduar traditën e bukur për t'i pritur festat me suksese të shumta. Në kuadrin e aktiviteteve kulturalo-artistike për ndër të 30 vjetorit shlirimit të dheut dhe të vitores revolucionit popullor, në salën Institutit Lartë të Arteve u zhvillua konkursi i shkollave të mesme me profil muzikor të rrethëve të Tiranës, Korçës, Durrësit, Shkodrës dhe Elbasanit. Të gjitha grupet u paraqitën me orkestra simfonike të kompletuara, me orkestra popullore, me komplekse vokale të një niveli të kënaqshëm dhe me instrumentistë të rinj të përgatitur. Në këtë konkurs për punë kujdesshme dhe të palodhur në përgatitjen e muzikantëve të arshëm, u dalluan sidomos rrethet e Shkodrës, Korçës dhe Durrësit.
Shqetësimi kryesor i punëtorëve të uzinës së televizorëve në Durrës është ai i rritjes së numrit dhe të cilësisë së televizorëve të prodhuar. Gjatë këtij viti nga kjo uzinë do të dalin 15.000 televizor, ndërsa në një të ardhme të afërt, ky numër do të rritet në 25.000 në vit. Këto shifra janë dëshmi e punës dhe e sukseseve të punëtorëve të kësaj uzine. Kohët e fundit në vendin tonë erdhi ekipi i futbollit një gushti i ushtrisë krijimtare popullore kineze, i cili takimin e parë miqësor e bëri me ekipin Partizanit të ushtrisë popullore të Republikës Popullore Shqipërisë në stadiumin kombëtar Kemal Stafa në Tiranë. Ndërsa mijëra spektatorë që kishin mbushur shkallët e stadiumit do arturkitën dalin në fushë të futbollistëve, për të përshëndetur me ta, erdhën në shokët Adil Sharçani, Petri Dume, Petro Dode dhe ambasadori jashtëzakonshëm me fuqi plot i Republikës Popullore të Kinës në Republikën Popullore Shqipërisë, Liu Zhenhua. Takimi i cili u zhvillua në frymën e një misie të shëndosh, u ndoq me interesim të madh nga të pranishmit. Në vitet 80, Ismail Kadare shkruan novelën e famshme Nata me Hënë. Por me sa duket, frymëzimi për të shkruar këtë novelë është marrë nga historia e Rukije Ramës, vajza tropojane e cila thye u tabut dhe u kthye në një pre të sigurimit të shtetit në vitin 1974. Një ngjarje tepër të dhimbshme, shumë tragjike, dhe jo dramatike për arsye se kur të mohohet e drejta për të jetuar ke kaluar tragjedi. Dhe kjo është një ngjarje tepër e vështirë, megjithatë unë kam jetuar, kam përballuar vështirësi nga më të ndryshmet. Tepër e fortë është pende Dante Alighieri që përshkruan Rrath të Ferrit. Por pa egzageruar, pa i smalluar shumë gjonat, unë i kam kaluar këtë rrath në vështirësi jetë. Kam qenë edhe unë si kur të gjitha të rejata asaj kohë me dëshirë për të jetue, për të ushtruar profesionin, se kam arru për matematikë, fizikë. Për mua ka qenë ideal, ka qenë jeta ime të punuarit me nxënës, dhe kjo edhe sot e kësaj dite, me gjithë në moshë të madhe, më shoqëron atje ku jetoj, dhe isha e mënu me drejtoresh shkollë, jo pse kisha në një privilegj në atë sistem të asaj kohë, dhe pa prit, pa kujtuar, me nisen për të punuar në muzeun e qytetit tim, muzeun e Bajramcurit. Unë bilisha në Bjeshk në atë kohë, bajnë telefon mas telefoni nga Bajramcurit, nga qytetit, që ti duhet zëbresish, pra shu se do nisesh me shërbim për Tiranë, nuk do të fillosh detyren të ama më datë e 20, që ishte atë 20 gusht, ishte komandimi punës arsimtarve. Një ullëtim edhe sot e kam të quditshim, sa i ullëtim me kam është më shumë se 4 ore i gjysëm. Unë e bana për 2 orë. Më duke i si kur për fluturoja, pas kam pas me veti 2 shëqnus
të degës punëve të brendshme të Bajram Curit, që unë i quisha hiqë shoqënus bashkëfshatar të mitë, pa llogoritë dhe grupin tjetër të udhëtarëve që vishim lumë së Sulbicë, dhe shku në Bajram Cur. Por unë sa zbrita nga makina, si kur t'isha në një person që do pritesha me në i sërëmëni të madhe, ishte nën kryetari dhe kryetari degës, që Gjoja kishë ndalë me bërë një gjiro poshtë të qytetit Bajram Curit, që nuk ishte asë një loj vendi për të bërë gjiro, për shëtitje. Ka qenë kryetar degës atër një Sulejman Abasi, pas të jetën e vetë, se detyra nuk të banë t'jesh anti-njerëzorë. Edhe një operativi sigurimit asaj kohë, një farë Sejt Zeqiri. U thira dhe në komitet partisë, Gjoja për të më dhënë autorizimet për të ardhën Tiranë. Rastësisht, në komitet partisë gjeta kryetarin e degës, që s'kishtë të bënte fare me punë të organizimeve të muzejve të gjanave. Edhe ja ktheva një, dy, tre fjallun e. Mirë po më tha, do të thash njëse për Tiranë, sa shpo, unë do të thaj me detyrën time në autobuzë. Sa po, mirë, hajde me makinën tonë, me makinën e degës, sa se ne do nisi një makinistër, sa shpo, typi në makinë tuja të më qunë edhe spionë. Do më thanë, kaj shpet e shpet, ja ktheva flak për flak ato fjallë. Të nesë më në mëgjes, u qëva nga dalë që i do nisi të shafë për Tiranë, kur, si për rasi, në orën 10 mëgjesit, dite e fundit e jetës lirë, merë dhe makina e degës me një shofer që realisht unë e një fshat se ishte i fshati tonë, i zonës tonë, e më thëtë mu do lëftosh për Tiranë, i thash, po e kam nërmeni, i thash, po do lëftoj me autobus, tha, po jo hajde me makina, tha se, është bosh makina, tha kena një vend. U i pash tre njerës shumë serios aty dhe nuk e qujta shumë për gjanë dhe hypa në atë makinë që të shpëja pak më shpejt. Por është për të habit, sa kom hyp në atë makinë, për mua është prej çdo gjë jetës. Përfundimisht mos më zgjat, përfundum në Tiranë në orën 5 pa një çerek. Kur përfundum në Tiranë, unë kërkova që të zbres. Dhe ata më përgjigjen një herësh të tanë, që kena më seru një problem, dhe prandaj nuk mund të zbresim këtu, për 5 minuta do të vënojmë, jo ma shumë. Mi po në këtë moment këtu kishte dalë për të prit këtë makinë që po silte një prej pa llogoriqme, diçka për ta, për kuptohet tash për mendimin e aty në atë kohë, edhe e shoh që po parakalonte operativ Sejt Zeqiri. Ishte një person nështë që kërkonte me pas për vete një prej që nuk i takonte ati. Dhe kisha pas vazhdimisht nga cmime për ati personi, por një vajzë e zgjuar, një vajzë që ka personalitet, një vajzë që ka karakter, e me njanon disa gjona dhe arrin të shpëtoj e pas tër vetë. Me njërë sa pash, dhe me qenë se makina ishte e degës, diçka më theri në zemër, thash mos do jetë në i kurth, dhe mos rash prehe në i kurthe. Përfundova në burgun e Tiranës. Unë nuk e dija që burgu i Tiranës, se nuk më quna ndhe nga është ajo me tela, me gjemba, po ishin me sa duke zyrat këto. Edhe sa zbrita unë, merë dhe në tre persona tjerë. Edhe, i thamë unë, më falni, thash, unë nuk për e kuptoj, thash, po, tha, jeni ju filan, ka me emrin tim. Thash, po, unë jam. Tha, keni zbrit në Tiranë për të gërmu diçka për heroin mitë Sokoli, këshu shumë, po, i thamë unë. Tha i lutëm, tha i në mene, tha se do sjerojmë një diçka të vogël, tha pikrish për këtë gjë. Më hypën lartë në katin e dytë, më duket ka qenë, edhe më thonë mua, ti do të pushosh pak kohë në këtë dhomë, edhe për momentin, pas taj do vim ne të thrasim. Si njëri që shokohet në moment, si njëri që bjen zjarë për momentin edhe nuk është në gjendje ta spjegoj nga erdhi ky zjarë, unë e meta për një sekond mund të kemi meta ose dy. Maj me vetëm kaq, edhe kam diskutuar me shumë njerëz, edhe me njerëz që janë të profesioneve, edhe me njerëz shumë, se di që aty kam vu çantën, se kisha thjesht vetëm çantën që kisha dhe letrat, dhe kam ra për një 8 orë, ka shumë mundësi se ka qenë ora 5:30 maksimumi mund të kesh kontën 5 që rekym Tirani, kam ra shakull një copët, si kur të kishe pas në i ditë që kam brenda jo dhonë, që me njëherë më ka kalu në një loj asfiksie. Pastaj më bas mes nate, pas ka qenë erën, pas kanë qenë myllë drita, ajo dyrët, e mas mes nate më ndelë kjo gjenje, edhe kur hapi syrët e sho vetën e një ambjen që nuk një fsha zjatu, një ambjen një dho me vogël e huja. Edhe ngrihem, se isha e shtrirë, isha e rëzume mi fjalë, kur ngrihem, në moment është hapë dera. Pas ka qenë personi të imrujt, të imvëzhgu nga mrapa, në atë syrin që kanë këto dhomat e
ati organizimi ose të asaj batimoja, të asaj ndërtese. Edhe kur hapdera pastaj unë isha rrethuar nga personel i Ministrisë Brendshme. Ishin një katër veta që po pritshin ndoshta këtë njerëz që të zgjohej nga kjo gjendje. Kur hyjmë rënë pastaj pash personin për të cilin kam fol gjithnjë, nuk kam fol se çdo stan ka bylmetin e vet. E pas këtë operativin e famshëm, edhe feqërshehun, edhe kur më thanë që t'hiqa kapsen, për momentin nuk pranova se s'po e kuptojisha, por t'u i pas parasysh që jam diku në një ambient që du t'u nënshtrohëm disa urdhrave, disa rregullave, e hoqa kapsen. Pastaj u derdhë floku, floku ishte provokator deri një farë shkalle, mbaj mend, kjo është një skenë që sa do që të shkruajnë pendat e fuqishme, shumë zërë mund të përshkruajnë nga ana shpirtërore këtë gjë. Mbaj mend që u ngrit feqërsheu momentalisht, se ndoshta ishte ajo dobësia karakteri ti, që e të ndonte bukuria një vajzë apo diçka e kësaj natyre, u ngrit. Momentin që u ngrit, unë tentova të kapi një taketuke që ishte mbi tavolinë. Mirë po taketukja ishte e kapur, sa të gjitha aparatet që ishin këtu ishin të montuara. Ka qenë data 21 gusht e vitit 74. Pastaj fillun ato peripetit, jo, ishte të në qëllimi kryesor, gjithçka e asaj kohe, gjithçka e ati muhabeti atë natë, ishte qëllimi për Kosovën. Se realisht, unë isha drejtori shkolle në Zogaj, dhe Zogaj me babajt e boks, me Kosovën, i ndante një koder. E unë gjithmonë kisha të sensin në gjumit muzikës kosovare, kisha të dëshiren për të pa, për te jasaj kodre, se tokë shqiptare, tokë shqiptare, dhe organizimet që banim jo për të banë një ekskursion në i gjatë, gjithmonë isha e shprehune për Kosovën. Për arsye se ishte një pjesë e jetës tonë atje, ishte një pjesë e trungut Shqipërisë, realisht. Në këtë kohë këta më provokonin në këtë temë dhe njëri nga ta hetusa që pas kanë qenë, a ju afrit dhe tha, po se kur të shkojmë të punojmë në Kosovë, bashkë, i thash, më vje shumë keqë, me shqillim të shkojmë të punojmë Kosovë, unë jam filanja, i thash edhe këte andej, pra gjithçka ishte qëllimi që të mund të më rekrutonin, ndoshta për të më hedhur se si që ka vepru në atë kohë ajë sistem, ajë sigurim, i mëjt ajë sigurim që ka qenë mi shtete, mi gjithçka, nështë ta për dalë për të punu për ata. Më bajtë ndirë në orën 5 mëgjesit, me datë 22 gusht tash i takon, më këthujen në një qeli. Këta tash i me ndunë që e mësë do bëjnë në i vepin më kunder vetë vetës më sa duket, pra rësysë se gjdo njeri në këte situatë, edhe një bakti instinktivisht kërkon të lëviz të vetëmrohet. Ose edhe unë fillova të lëviz në aparat grim hapsirë që kisha, pas të i kanë arë dhe i kanë hapë dirën për zdyt, për sëri, dhe më kanë vu një... Mund të them kask, mund të them kapele, nuk e di, por e di që... Më kanë vu një diçka në kokë, ishte prej metali, me një diameter, do të ketë pas rrëth një meter diametrin, edhe më rthehej poshtë gryke me një qels. Qëllim ishte nështë që mos t'i bia kokës për mur, edhe kjo ishte ajo. E pash i kam ra komplet ashi në një burg mesjetar me njerëz që me thanë sinqerisht më vjen shumë keq pas kishin asgjë njerëzore. Në Tiranë më mbajtën deri me datën 31 gusht. Çdo natë më merrshin në hetosi mas orës 11 natës dhe më kthenin në atë dhomë, në atë qeli, në mëngjes, në orën 5, në orën 6, në orën 4 i gjysëm, gjithmonë në nënvizhgim, gjithmonë... Tash i shumë gjana ne edhe nuk i konceptojmë. Unë jam e ndërgjeshme se rinja s'koncepton ta një kurxhat kësaj natyre. Por sa shko isha në hetosije, deri sa maro ishin ato përqeset e tyre, pytjet e stërpytjet këshu, unë isha detyru me të rrisha në kam. Dhe kur kalishin mi 5 orë, 6 orë, pa drejt për të lëvizë, kuptohet që gjojt ishin aq të dobë sa shpesh tentoj ishin dhe më thënë që t'ulesha, apo është të rëzohesha. Me datën 31 pastaj erdhen e me morën, me lidhen edhe me nisen për rrethin e Bajramsurit. Dhe në këtë kohë është bërë kontroll i shtëpisë time.
me fjalë, unë 10 ditë kam dhejtë e kinapume, si që thua tashi, pra e grabitur në një farforme, se unë jam vjedhë. Nuk jam arrestu si që arrestuash njerëzit e zakonqën mes një publiku apo diku. Me që akuzë të arrestuam? Po fillimisht këta më qujten agentet madhe, më qujten ti punon për Jugoslavin, më qujten ti, pastaj fillon shpërndan mode, me loj akuzash pa pas as këta një diçka të organizume për veti, se arrestum këte njeri, por kjo ka bërë këte gjë, ka vëra këte, apo ka full këte, po ishte kajtësisht e shpërndan akuza. Dhe unë isha detyruar të përgjigjesha do budallajqeve që sot them këta njerëz, me sa duket janë gjallë, se nuk janë në i mosh kushet e madhe. A i ka vranë në njëherë ndërgjegja, a kanë mendu se këta njerëz do kënë fmi. Ma në fund, u sajuën aqë shumë dëshmitar, u gjetën aqë shumë argat, se argat me kuptim një fjallës punëtor, sa që unë edhe sot e kësaj ditë të thamë, o zot, këta njerëz, si shiteshin kaq lirë? Për, kanë qenë do vajza firake, një a dy vajza firake që ishin mësuse. Unë i kisha afru shumë, unë i kisha monë shpintime, se unë isha vendëse. I ka qenë një tjetër, jam mande vetër për poet, një spirosote. Edhe ajo erdi, po që do thoshte? Jo, ka pas lexuar Lulet e Mollës, Rukia, edhe ajo ne propagandon të jetën që ishte ke Lulet e Mollës. Po që kishte në gjatë keqë, unë nuk e kuptoj edhe, por ka qenë ashtë, horizonti shumë i ngushtë i tyne. Pastaj sajon edhe vendas plot. Kuptohet, për nuk e di se ka pas pagesën atëherë sa i famshmi operativ i asaj kohe. Pastaj arritën e grata funksionale deri në ministri, shumë i madh u bë dikur. Edhe ky mori njerëz nga fshati do që ndoshta për bugoje. Se tash doli kjo shpreha për bugoje, është e vërtetë. E filluan të i prun njerë masetin, por fliqen, pa ja studiu akuzën që kishen për thanë. Kur unë e argumentojsha, po me filan datë, në filan vitë, po kam qenë filan vend, atëre detyroshin ja ndryshin këte loj programi që ja u jepshin. Për mua që ka qenë kulmit të ignorancës, ose të asaj kundërvendje, ka qenë kur e pregatite një budal, se s'mund të aqu një njeri me mend një njeri që flet, pa e di qka flet. Edhe ai cenoi pastaj personalitetin tim në nderin tim. Më fal, për një natë kohë ka qenë tabu nderi vajzës. Unë vërtet lexojsha, unë vërtet isha e aktivizuar, unë vërtet kërcejsha, unë vërtet këndojsha, unë milsha një koncert edhe lopën, fshisha një koncert edhe oborrin, prashisha një koncert edhe nar, por ama e kisha tabu nderin tim, personalitetin tim. Kisha shoqni shumë të mirë, jashtëzakonisht të mirë. Edhe këta të i pasat bindjen e tyne se kjo vajzë është kaq e liberale, në të kuptim fjalë, do të thonë kaq e zhvillume. Dhe mund të ketë edhe ndonjë person me të cilin ka të bëjë, se njerëz jemi, mishet gjak kemi të tanë. E një përgatitën këtë budall. Më falë se tash do të jetë gjysh, e kam sigur se diçka e madhe do jetë për te, por i thanë që i thuaj si ke pas të bashkë me te. Se ky ja përgatitën të në akuza që kur unë i kisha thënë do dalim në Kosovë, si kur unë i kisha thënë ty sa e bukur është ky vend i Jugoslavisë, si kur... edhe po gënjen ty këta këta ke filloj. Unë isha lidhën e faktikisht, ishe një 7-8 vetë rrëthë për qakë nërë këta dhe kërëtarit e kësa i smungën të kur në këto proceset e këty në skenave makabër. Edhe i tha një nga ta hetust, një far Islam Lapi ka qenë, i tha po mirë, tha, si ti ka besu gjitha këtë gjëna ty kjo? Drejtoresha, se unë drejtoresha e ka qenë mësus. Sa, po, unë e kam pas dëbajme te. Nuk mund të konceptoni. Aj, nuk e kanë zirë akoma fjallin nga goja, kur i thash, po, ngrije mërë kokën pak, së të pas ka morë mollë hishme në pa. Edhe protestova. Thash, protestoj. Thash, tani nuk flasa si fjallë ma. Thash, për është se unë e di kush jam. Thash, edhe kërkoj ekspertizë. Kjo i skandalizoj punojësi që kisha rrëdhe për qek, sa që u hodhen me ofendime nga më të ndryshmet. Di shumë mirë dhe nuk e smadhoj, se tash jam në moshën e pleqëris, tash i nina për një varë, kur vinë fundi, pa më vërësisht e prapjetin, e kena që i thash ish kërëtari dik sa saj kohë, tash i nuk e di se qëfar mund tjetë, i thash me vjenë shumë kejsh dhe të një, por me sa duket ta të shoqe nuk e pas ke marrë vajzë. Fillun pastaj ato ofendimet, shamjet, gjanat, edhe e mbylla gojnun.
Më kujtoa te për mirë dhe Zoti ja bën flet në dynjë apo në këtë dynjë. Nxori njerëz se ndoshta ju nuk i konceptoni këtë gjëna një gjulpan me kokë. Edhe mua friconi isha lidhun, kuptohet? Edhe ma bënte në kokë ma gjulpan. Kuptohet se po të theri dikush me një diçka, gjaku do dalin. Por ajo, sedra jonë, krenaria e një vajze që i cenot në deri, ndoshta dhe forca karakterit të një malësorje, nuk më qonin në lotë. Dorojsha dhimjet, dorojsha dhe këto loj ofendimisht të i pasë parasysh se kush më ofendonte. Dhe protestova për një muaj rjesh nuk hapësha gojnë. Me lidhen, më banë dhe gjitha loj të tortura vetë, por unë prapë se prapë nuk hapa gojë se nuk hapa gojë. Kërkojsha me këmullje prokurorin. Se prokurishte njeri u të ashtë ma kompetent mbi këta për me kërku drejtën time. Pastaj fillum këta kure, bana këte kërkesune, fillum të më binin vajza dhe gra provokatorin që linë time. Fatë zeza, kuptot për një pag minimale ose për një diçka nuk e kuptoj, por maj mendë se më pru njerë një shkodrane, edhe në të folur në njofta që shkodrane, se nuk të prezentojshë në ato që ishin. I thëmë, nga jeni ju, në të folur je shkodrane, i thëmë, pa, ka mundë si të të pysë diçka? Tha, pytëm, mori guximin kjo dhe për momentin e kuptoj që ka të bëjmë një njëri si edhe ajo vetë. Thash, kam ba një kërkes për ekspertizën në nderitim të virgjerisë, që sot përkunda mund të aqujnë ignorancë, apo prapambetja, apo këshu, ndërsa ne atëre kemë pas tabu këte punë. I thë mora mund të vërtëtoj këte. Tha, po mi motër, tha, se unë jam në antre fëmish. Kur nuk ka rëj atë, pas ta i ma në fund murë në atë mundimin, merdi prokurori, me pyëti, pse, si, te ka ke siguri, ke që janë nërë vajzat ma të preferu me të rëpoj, se ke që janë këshu, ke që janë ashtu një vajzë bukur e një vajzë këshu, thash, digjo, se kush jam u e diju. Thash, dërsta s'kam prej diku një gisht dore, thash, unë s'kam arsye ta pranoj që i kam dore me 4 gisht, unë e kam me 5. Original, këte konkretizim i ban ati. Thash, për na i kërkoj me kamulje. Atër fillon ato skenat më që njerë zore që mund të egzistoj. Nuk mund të mendoni të vensh para prove një vajzë që ka dëshiren e saj, që ka andren e saj, që të martohet, që të shkojnë të këburja, ashtu si që duhej, dhe më prunë një mjek, gjenekolog, kuptohet në burg, një mami që është shënonte, po një mami servile. Ashu? Dhe ky ishte një mjek, një specialist, po me sa duke s'desh me e marë përsi për këtë barë, se po u hodhë poshtë kjo akuzë, kjo të shpifje, detyrimisht, oblige, detyrimisht, do të, aj që e kishte bën këtë shpifje, do të arrestohej. Se kishte çpifmi personalitet, tash unë nuk isha më një person individual, për shembull një vajzë e zakonshëm, një drejtor i shkollës, kështu që jam jashtë në ambient të lirë. Po tash isha në një organizim, në një organ. Edhe ai mjeku e pranoi se pranoi nuk e mora vesh, më than drejtën. Pastaj prej asaj vizite mua në mëshun prapë të një vizit tjetër në spitalin e Bajramcurit të materniteti. Aty e kam pyet plot njerëz, kurkush të më ka tregue, kurkush ndoshta se din. Aty e gjeta një vajzë mami, një vajzë e re, një vajzë shumë e bukur, ajo çantës, sa qërpik ka syri, a që loti shkojshin për faqe. Dhe nuk e njifsha, se unë isha arrestu me se këto u banë në gjatë mujtë dhjetorë. Me sa duket ishte në një nga kontingenti e ri këty në vajzave, mami, i vajzë premjereve, edhe di që i kam thënë vetëm kaq, të lutë mos qaj, se do të apsosh se unë. Ta është për banë e detyrin e juaj. Edhe aty u banë një diçka kësaj natyre. Prapë nuk e kuptova pse nuk u pranua. Pastaj me datë 20 janar të vitit 75, bajnë faqen e zezë ty në prapë, një skin, s'jam në gjendje ta kuptoj, ishte të borë, ishte ftoft, ishte shumë keq, dhe me morën e më quen më prunë në burgun e Tiranës. Pas ka qenë prapë kjo loj aktivizimi për punë prapë të ekspertizë. Aty u ba një debat i madhë në mes hetuzve që më shoqënonin dhe atyune që më prisnin. Se më lidhen jo vetëm dush, po dhe komsh. Dhe kuptoj që duart ishin në zi, në një mënyrë të tillë sa që kishte rrezik kur mos më kthye ma qarkullimi i gjakut. Kur më hoqën zinxhirt, se atë ka qenë me zinxhir, jo me këto bylizyk që janë tani, ishin futur në mish. Dhe ftoft ishte shumë, temperatura ishte 9-0 gradë.
di që kanë thirë do hetus, një hetuse, një grua, edhe seriosisht nuk dija jeton as jeton, nuk dija i mamen sa jo ka qenë në dëtyrë, por ajo për mua meti një njeri shumë pozitiv me emën Mirëvet. E thirën këtë Mirëvetën dhe kanë arë hetus e Tiranës. Nërë këta hetus e Tiranës ka qenë një djalë, mund ke qenë 30 vjeç, mund ke qenë maj madhë, maj vogël, nuk e kam qartë, se unë isha kaqë e indinju me në vetë vete, sa që nuk pranova të më kapshin asë për kravë për të më zbri, se unë isha mbi ka me dush, isha e lidhën e që nga Bajramcuri dhe në Tiranë, kuptuat një rrugë të qafë e malit, edhe i kanë thirë kësaj Mirëvetës, që i thanë mere këte dhe qoje lartë në dhomë. Kër shkova në altë, këta kundërshtu në këta trupojës, hetus që më shëshën ishë më nga trupojë, gjithë një ka qenë kësë Sejt Zeqiri, gjithë një ishte ky, me sa duket kësë po ngopi me prehen e vetë, se ta që të shfrydzoj shtetin pa më lidhi në atë formë, edhe këta ke ngullëshe në një qeli vetëm. Mu më qënë një qeli ishë i gjitha dy gra, nuk e di kush kanë qenë, nuk e di nga kanë qenë, po e di që i Tiranë se kanë qenë, edhe i thanë kësaj gardianës, mu shë një legen më ujtë ftoft, me fus një duart her pasere, se duart ishin drejt falimentimit, pra rësysh ishin akumat në zime, dhe nga ora një mas mesinate, se ndroheshin rojet, paka shumë sensin e kos, njerë ju e merë aty, edhe fillon me u skuq duart, nga që ishin shumë të zeza, fillon të skuqeshin, pra fillon i qerkullon të gjaku, edhe këta u qetsuan, këto gratë që më rishin. Kur u qetsuan pak, s'kisha hangra zja, isha nisë në orën 7 mëngjesit në Bajramcur dhe kishin përfundu këtë natën. E më thonë mua, ja u kishin lanë një diçka të vogël këtu në ndhomë, një biskot në duka dhe diçka, e thashe jo së madhë. E nga je, më thonë mua, i thashe nga trupoja jam. Ti nga trupoja po, mërë e kanë pas arrestuar një vajzë nga trupoja dhe kanë ekzekutuar më duket. Më thonë këto gratë, thashe po si ka qenë puna sa i vajzë, a di një kur gjanë, tha nuk e di tha ka qenë një vajzë, tha që e kanë punë gusht, fund gushtit në dhomat e izolimit të Tiranës. Tha edhe me sa duket e kanë ekzekutu se ishte, atër kanë qenë grupet jo puqistat e kruaj, ishte një periudhë e vështirë. I thashë, po, si keni një gjuhë ju këte? Se thashë ishin 6 muaj në këte mes. Tha, më tërë tha, ne, tha, jemi dhe në nona fëmish, bilenjera ishte jesh zakonisht gruazoj, tha, unë kam pas një deficit në dyqan, tha edhe jam me dënume, se nuk lejohet takimi me një të pa dënume, me një dënume, realisht. Po këtat hetusëris të Tiranës, kur e panë që unë isha në gjendje fizike të mirume, më quna tje, tha dhe ne në gjoni më tha që flitëshin hetus në koridor me njeri tjetën. Thoishin mërë s'kena pa kur një njeri me këtë karakter kësho. Thash jo i motër, thash unë jam ajo e tropojës. Dhe realisht fillun të qanim. E bashkë me ato edhe më kuptohet. Të nesër me në nuk u morën me mua fare, në darkë pastaj, aty e di që e kam humbë logjikën për momentin, në ora 8 e natës erdhen 3 persona civil. Edhe thonë, ma bon me shajma, se nuk thret kush me emër në burg, atër nuk thriste kush me emër në burg, ma bon me shajma u qova, dhe këto fillun të qanin, pra arsye se u po vinde shumë keqë, nuk më lidhen, nuk kurxha, edhe më zbriten aty, po është burgut, më duket ku është gjiru një film, bile atër, ka qenë nga 1000 vdekje, se që ka qenë një film, po, është e vërtet që kishe ca dhoma, dhe këtu huma logjikën, thash me sa duket me qenatën, është edhe po me ekzekutojnë. Nuk me shqetëson dhe që po ekzekutojnë në atë moshtë, 26 vjeqe, por kisha i fardëshire që të pak në të loni fjalë. E fillovat një fardridhje në trupë. Kur dulem më bara pa burgut, një obord du të ke qenë, se e ertë, pash dy makina. Thash logjika ime, momentit që huma, thash unë njëra dojen ekzekutortë, dhe në tjetër janë këta, jo du të me qenë prokurore, doktore, që kisha lezu edhe në libra, se u s'kisha në i eksperiencë. Dhe kur u futa në makinë, të shin, fillon të mëdri dhe shin kamët nga i farë, kuptot friga, të gjithas bashke, ma këta, a këta, diçka. Edhe i kisha vu dy duart që mës të diktonin këta që kisha për dy anë, që po dri dhe shak kisha frikë, ka që ishta jo krenaria e malsorit. Pastaj më morën prej ato dhe më shun në bulevard Tiranës, kur e pashu në bulevard i Tiranës. Edhe e mendova tash i po nuk është e mundur që të ekzekutohet dikush në qytet. Kur më futën para dyrëve të maternitetit të Tiranës, kur e lexoj aty diçka për shnetin. Edhe më në flas më shumë instinktivisht, se kisha me këtë flas se këta si njihsha ishin këto persona të panjohur për mua. Thash po këtu që kanë një institucion shtetëror, i thash u shnetësor. Tha po pse se di, ky që ishte përpara meje. Se di tha se ku jeti,
Thashtë unë s'dija zhjanë se t'një. Se ne nuk në lejuat e me thirë shokë. Ne ishim pa drejt liria dhe duhet të thrishim zëtëni, gardianëve gjithë. Tha po, me falë një thashtë, tha, po ju keni abortue? Atë herë gjitha i farë forcen vetë vetë, thashtë, unë kam ledzu që Jezu Krishti ka linë nga një nënë e pa që vërgjëruar. Do më thonë, atë herë fillova një farë, i farë mërojtje. Thashtë, po kjo me sa duket është një dogmë, se ishte atëre, ishte heq feja, ke ne, e s'kishim asja. Thash, ndërsa gjendja ime qenë ka një realitet absolut, tha moj ke pësu diçka psiqike, prap ky burri që ishte për para, po ky ishte i moshuar, mbi 50 vjeç. I tha mu nuk e kam, zdi gjen thashë, nuk e ka vërtetu dikush, i thashë po, kam ba një jetësi shumë të vështirë. Edhe zbritin thashë këta, 8 që më shoqënojshin mua, pas kanë qenë 8 mjek, personel mjekësor, doktor, të asaj kohë, edhe thashë, u debatuan me ata që ishin në makinën e parë, ata pas kanë qenë 8 hetues. Unë e kam në gjumë e vesht mi, ky i pari që pas ka qenë bashkim duke të ka pas emrin, se ashtë në ato dokumentat e mija në atë listën e ekspertizës, u tha, këtu jena në spital, tha, deri këtu, tha, keni qenë ju kompetent, tash e jena ne kompetent. Edhe këta kërkonin me hymë rëna, por nuk i lejuan këta mjekët. Më zbritin nga makina, më qunë aty përpara në një sportel, një ambulancë, maternitet Tiranës, tash u se kur s'kam hyma, e pash që po vinë të keqë dy grave që ishin t'ullur aty. E më thamu, si e më shnet? Thash, po, ja, si një e burgosur. Tha mu i tha, si e me shnet? Tha se nina kanë lemu që ti ke ba një abort e këshu. Thash, jo, zoj nuk është të vërtet, thash, unë e këshu për kundra, zi thash, ju kam në nështrua dy ekspertizave në Bajramsur me vërtetu këte. Tha po, me ke? I thash, me filanin. Ky mjeku që i kishte bat ekspertizën në Bajramsur, doli që i pas ka qenë shë klasë me njëre nga këto. Dhe pas ka qenë zënës i kësaj tjetërës. Se këto pas kanë qenë mjeke, bile me titull më duke tjera nga këto. Çdo njeri në disa momente do të mbetë njeri e di që këto kam ngulen ban një jo vizit fare po kështu edhe pasaj të nesme në umblodhë 17 mjeke, mjeke që kanë hedhë firmat e tyre të famshme aty në zoti ndimoft se kanë tërgu ta më aftësinë aty në profesionalin, në dërgjegjën e tyre që pasaj e vërtetun atë diçka që për këta noshta ishte jashtë zakonshme, për mua ishte kajtë zakonshme. Atër fillon hetusit, prap, u hodhë edhe një akrakuz poshtë, ishte e dyta që hidhej poshtë, u sajun dëshmitar tjerë, pru njerës të tjerë, dhe zgjati kjo punë për 13 muaj. Por që e kam në kujtes, që nuk mund të shlyhet kur, është takimi që mbanë me nxënës. I pru në nxënësit edhe i kishën rështua dhe në gjdo 10 nxënës ishte një punoj si dekës vërënshme. Fëmit, nxënësit e mi, nxënësit e gjithë aty në mësuesve që ishin atko nuk po e dinin ku po i çonin. I kishin lajmëruar se është një mbledhje fronti. Me sa duket se kshu e mora vesh shumë më vonë. Kur erdhën afër makine, e kuptuan se i pan 2-3 polic, unë u mungojsha tashi dhe e kuptuan që jam. Aty është një fat i madh që unë kam shpëtuar dhe ata polic që kanë qenë shoqënues të mi. Se është nështë e para revolt e aty në viteve, asaj kohë që u demonstrua nga nxënësit. Ata ishin 17 vjeqa, 18 vjeqa kishte, 15 vjeqa, 16 vjeqa. Mosha më e revoltuar dhe kanë ardhë për ta kapë makinën, për ta hedhë, se do, me ndojshin se do më shpëtonin mua ata. Mirë po, e di që u kam thanë, bashkë me ta do vdese dhe unë, largoni se do dënojnë. Kishën marrë ato lata, vizoret, se më falni përdorë nështë anë i fjallë, për s'kam që më përdorë, si fjallë të hujnë gjuhën të ime të pasër. Kishën marrë ato vizoret e gjata dhe i rifshin, por asë edhe një nxanë si imi, nuk mundën me detyrua me hynë atë salë kur dhe baj hetusia ime populore. Karë një vajzë, kam pas vajzë kushën e ishbile, ajo shuretje ka pas emrin, ishte në klasën e 6, qanin nxanësit. Unë isha me disa lloj ndjenjas në këtë moment. Edhe mund të qaja, por isha detyruar të jep pra forcë. Edhe ajo tha, atë ka moredja. E pas ta e ka ra një mësus, mund t'jesh mësus, mund t'jesh dy kamsh. Një njeri që kur s'u ban mësus, se më pa dalë edhe në gjysh kundra pas ta e kësho. Në zanë si t'u shpërndar një mënyrë demonstrative. Me futë një salë, pas ta aty që ishte një salë e vatrës kulturës zonës ku ishte, fillun do akuza prej budalajsh,
do gra, më falë, jam pak konservatore, nuk jam konservatore në atë kuptimin e prapambetjes. Por do gra që si mund të flasësh ti për një person që s'din kur gjë. Dhe realisht vazhdoj ajo procedura sa hetusis popullore, sa më mirë me thanë gjyqë, se në gjithdo dy persona ishte një punoj si degës vërëndshme, unë rritë njeri mas tjetrit një 30 veta, se unë gjithse 23 veta i kom pas kundra në hetusi, në gjyqë. Pavarësisht e ranë akuzat njera mas tjetrës, dhe mund të kujtoj me shumë dhimje një kolegun tim, i cili ka vdek, një lezumeraj, ata e torturuan që të pëhon të kundur me jetë diqka, e mure një 5 herë që këtë në ato zyrat që i improvizuan momentalisht, dhe nësimnë nuk pranoj me mdalë kundra, nësimnë nuk pranoj me shpifa zja, dhe pasaj nuk e di si përfundoj problemi ti, se ka që një djali një familje shumë të mirë, ose një farë Zmail dhe Malin, edhe ato shkretën e mune e torturuan, unë e kom pa me sytë e mi, kur i ra një nga ta pseudo-operativat e famshim që kanë qenë, dhe s'pranaj asaj me dërkundra. Pastaj me këthy në Bajramcur për sëri në burgu në Bajramcurit, dhe vazhduan procedurat si kur çdo hetusi. E kam të të mërshme, të dhimshme, kur ma sëllë nanën për 7 mars në hetusi. Ishte një skene jashtë zakonshme. Për mendone një nanë, që e bin me taku të bin të lidhune në një dit që për mua është dita me shenjtë dhe gjithë ku i thamë që unë e datë linje kom 7 marsit. Për arsye se ka që e kom si ditë shenjtë ditën e mësusit. Ajo shkreta si çdo malësore, një grua shumë fisnike, një grua me një fatkesi mbi shpatulla që nuk mund t'a përballon t'as maj miri burë në shta, e shëqlume nga shumë ashtë i hetus, ashtë policë, hetës të nga dalë me t'hapin e saj karakteristikë që ka pasur, edhe ma i bjanë vetëm kaqë si kur më patë lidhune, mi hoqen në sytë saj hekurat prangët për ta demonstruar se shi sa në kushtet vështira është, unë i mbulova durë si i kisha të nëzime për i tjune, me atë triko që tërhoqa pak dëanë, e thëmë loke s'kam kur gjë, se loke i kam tjerë. Dhe ka që një nërë mafisnike që egzistojnë, ta shumë në s'kam kur gjë, jam shumë mirë, të eshef, edhe me shumë zërë, unë rritë në konë, me gjithë se kisha parasysh, e mora vetate, se do të tërturosha pastaj, se unë rritë në konë pale e në tyne, dhe i hodha me kam ato hekura, u mundova të shty që tja zvogloj sa ma shumë atë dhimi asaj nane. Dhe u këthy edhe më tha, bi, tha ma jo, rrujnë e tha vetëm ftyrën. Doli e shëqërun për lecët, ose që e kam një moment tjetër te për të fështirë, te për të ranë, kur merë dhe vla i madhë, cili nuk e pash ma me 17 qershorë, ma sëllën në hetusi, dhe a i kishtë e marë gruan dhe vajzën 13-qare, për të mpa, mirë po vajza uluriti, jo qau, po uluriti, kur mpa në gjemje, dhe pas taj, kur ishtë gjatë kësë kishtë në burg, a i vdicë dhe nuk e pash ma kur për zjalli. U dënova fillimisht, më dha një farë dënimi 25 vjetë, asun se kuptova si ishte e punë, se ngelli ka të ndisë kokoshin gjysë më theli, kër i thënë fjallës, se ngelli nga një akusë shumë e madhe, se ngelli kur gjë. Jo këmën të kangë, ligjon të kangë të Prishtinës, jo fliste për Kosovën, jo lexon të libra. Ashtë fakt, unë kisha një frikë që do më dilde, se kur u bo kolektivizimi baktive që ju munën në Zogaj, por populli Zogaj është populli nërë mafisnik, unë i kisha thënë aty në, po si mërë jam mërë një delë me në fshatarit, si mërë jam mërë një baktim, me qatë dhe ju shqej fëmin. Dhe kjo vërtet për në atë kohë bënte një akuzë politike, por asë një Zogaj kur nuk doli me thënë asë dhe një fjarë. Pastaj më qunë në burgun e madhë, në Kuqovë, qytet Stalin që i atërë, të Beratit. Dithëm që kur hynë aty, për sytë e të burgun surave, që ishin më rëndë në atë kamp, në atë burg të madhë që ishin me 1000 saveta, unë do të zbritësha nga i autoburg një person me përmasa tjerë zakonshme, 10 metra e madhe. Për qëfar arsye? Në nga që hetus, ju kishën thanë të dënuarave ose të pandehurave tyre në për qelit ku i kishën manë hetosi, ne do të zbërthejmë edhe po tjeshe rukë i rama. Me i fjalë, këte ndigjova nga goja e një nga Vlora, një Shqiponja Angela, ose ka që një nga Saranda për sëri, që më shifte me një sytë që diqë, mi thësha po,
pse më shifni kështu më ju? Se tash ishim dënuar me aty, ishim gjitha. Kështu më kanë thonë hetues të mi. Pra, u përdor ajo rezistenca, unë s'kisha çfarë të bëja, se me të lidhë duar shekam shle ti është më i madh njerëj, më i fortë njerëj, por të paktën u përpoqa që kur mos më shojnë lotën në sy, ata pseudo zagar, se nuk u them njerëz, po pseudo zagar, të cilët ishin të kënaqur ose pishin cigare në një kohë kur unë derdhsha xhak nga ato torturat që më banin. E kreva masën e dënimit, kuptohet, mbas 8 vjeç në shtatorin e 82-shit që jam kthye në shkollën time në Pacë të Tropojës. Më shta u duke diçka çuditshme, por kur kam gjetë shumë rukije na përban nga të shkollës, u bina se për popullin tim, për atë krahin fisnike që çash pëtyçi, pas kam pas një vlerë shumë të madhe. Se ja u kishë në vunë emnat vajzave tyre në madhë ose në respekt të emri tim rukije. Nga historia jetës time, janë marrë edhe dy motive për të shkruar dy ndërveprat që edhe unë kur i lexova e pash që jam vetvetja aty, por njëkohësisht më tmerronte ngjarja. Nga që unë në burg kam bajt ditar, dhe ditarin e futsën një dyshek pejkashte që e kishim, një gardiane, ishalla jeton prapë, se s'kam shumë a shumë me pas i kjeta saj për kështu, një farë zela dervishi, ma vodhi ditari në burgut, në një fletore të keqe që e majsha me i fjela për zvotskën, dhe pasaj kur lexova librin e të madhit, shkrimtar Ismail Kaderi Not me Han, e pash vetë vetën si personaj në një libër ti. Një kosisht, tjetëri libër që është i shkruar po me jetën, me historinë e jetës time, është në Shatozës, tek e Gërsi, e në shati e ka përshkrujtur pak më shumë për arsye se më ka përshkrujtur edhe si mësuese paranxënësish, edhe si e burgosur, edhe si një person që u bana shumë publike në përmes të rezistencës aty në torturave shnjërzore që më bana të kohë. Dhe përfshirë nga atmosfera revolucionare që kanë gjallur tek punojësit tanë, jubileu i madh i 30 vjetorit të shtirimit të Adeut, kolektivi ndërmarrjes tubave në Patos ka ngritur linjën e rigjenerimit të tubave të shpimit për puset e naftës. Të shkurtojmë listat e importit, të zgjasim sa më shumë jetën e makinerive. Janë dy nga parullat kryesore që nxiti shpirtin krijues të kolektivit punëtor për ngritjen e kësaj linje me leverdit madhe ekonomike. Tubat e shpimit importohen nga jashtë dhe me defektin më të vogël dilnin jashtë përdorimit. Pas ngritjes së linjës së rigjenerimit, ato pastrohen, kontrollohen me defektoskop, saldohen me kujdes dhe me të rifiletuar përdoren sërish në puset e naftës. Ky kolektiv punonjës i kursen shtetit vlera të mëdha në valutë, sepse me qindra tuba shpimi, manikota tubacionesh dhe materiale të tjera i shkurtohen listës së importit. Në kuksineri punojësit e ndërmarrjes punimeve të ndryshme, por rrisin gjithnjë dhe më tepër sasinë dhe cilësinë e prodhimit së xhadeve. Se gjadeteria tipit Kirman dhe qilimat e tipit Luma janë të një kualiteti lartë dhe kërkesa për tonë të rigjet e huaja rritet vazhdimisht. Në të katër anët e vendit, kolektivat punojse po i mbyllin me suksese të reja ditët e fundit të vitit 1974. Në uzinën e përpunimit të thellë të naftës në Ballsh,
Punonjësit i kanë realizuar dhe të kaluar objektivat e këtij viti. Volumi i ndërtimeve në ballë ka ecur me ritme mjaft të shpejta. Forcat dhe vëmendja kryesore e punëtorëve është përqendruar në ndërtimin e tecit, punimet e cilit do të përfundojnë së shpejti. Kolektivat punojse të rajonit industrial të naftës në qytetin Stalin përpunuan 5.360 ton naftë mbi planin, ndërsa naftëtarët nxorën 94.000 ton naftë më shumë. Ne intervistuam drejtorin e uzinës së përpunimit, Agron Çuadarin. Viti 1974 ka qenë për kolektivin ton punojës, viti i sulmit dhe i mobilizimit matë për plotësimin me sukses të detyrave në të gjitha fushat. Në fund të vitit, ne do të japim ekonomisë më shumë nga plani, 20.000 ton bitum, 2.000 ton gazoil, 500 ton benzin, 100 ton vaj, 100 ton vajguri e tjerë. Veçanërisht të kënaqshme do të jenë rezultatet në drejtim të eksportit. Mbi masat për zbatimin e një regjimi të rreth kursimi në të gjithë sektorët e ekonomisë dhe mbi masat për kursimin e energjisë elektrike, kolektivi ynë punonjës, në ndrejtimin e organizatës bazë të partisë, bëri realitet të gjitha zotimet e marra dhe i të kaloi ato. Thank you.
Të nderuar miq, qëndruam sonte në vitin 1974. Miru pafshim javën e ardhshme në një tjetër emision, në një tjetër histori me zhurmues.